Përshëndetje të dashur miqtë e mi, ja ku po ritakohemi sërish së bashku. Dolce e haroi Edin. Pse mua mu duk mbrëm? Kjo udhtimi i Dolces drejt Italisë sigurisht ishte një skenë e përgatitur dhe sikur Dolce e dinte të vërtetën se çfarë do të ndodhen me të. Pasi që në dhomën e rrëfimit i kishin thënë që ky është një mision që ti duhet ta çosh deri në fund dhe Dolce misionin e çoi në formën më të mirë të mundshme. Tani, unë nuk e di si mundet të vjen një lajm që ti do të thosh drejt Grande Fratello, ti e përzgjedhura, pa dëshirën tënde, pa të pyetur fare, dhe ti ta marrësh me aq shumë sportivitet, ta marrësh me aq shumë emocion të thjesht, sa që do të thonë duk sikur Dolce e ka ditur që më herët se do të bëhej një ndrim me të. Mua nuk më merr mendja që Dolce nuk e kanë pyetur, sepse mendoj që pa marrë parasysh që është një reality show, po nuk mund ta bësh çdo gjë në kokën tënde. Unë mendoj që Dolce e kanë pyetur sepse vetë lëvizjet, mimikat, mënyra se si Dolce shprehu atë kënaqësinë e saj që do të udhtonte drejt Grande Fratello, ishte diçka sikur ishte e përgatitur. Tani unë e pata thënë edhe dje, po e them edhe sot, kush po bëhet viktim në këtë lojë të madhe dhe kush nuk po e menaxhon lojën ashtu siç duhet. Unë mendoj që për Edin duhet një dron dhe duhet të informohet me atë se çfarë po ndodhen jashtë. Dhe Edi të mos të vuaj brenda. Tani unë dyshoj ky është dyshimi im, unë kam të drejtën të jap dyshimin tim, të bëj analizën time. Unë mendoj që ditët në vazhdim nga e hëna në të ejte, produksioni do vendosën që t'ju tregon një video banorëve se ku është Dolce dhe çfarë po ndodh me Dolce. Tani duke njohur karakterin e Edit, duke njohur natyrën e Edit, duke njohur tipin e Edit, si do ta pranon Edi këtë gënjeshtër, se në këtë rast do me thënë produksioni e ka nxjerr Dolce gënjeshtare, sepse Dolce ka patur një mision drejt personi që e do pafund dhe ndaj këtij djalit që nuk ndalon së qari që mbrëm. Që mbrëm në orën 10 kur Dolce është larguar nga shtëpia, Edi nuk ka ndaluar së qari. Tani, Edi do t'ja fal, do ta shkatroj marrëdhënien e tij nga inati, pse ti nuk më tregove, unë nuk do ta kisha bërë kur këtë gjë ty, sepse do del këtu kjo situata. Tani kjo e shkuara në Grande Fratello e Dolces është në të mirën e saj, po, sepse do me thënë do të afirmohet më shumë, do të ketë ndjekje më shumë, do të lidhen të dy Big Brotherat, do me thënë do të komentojmë dhe Grande Fratello dhe Big Brotherin e Kosovës, por sa do t'jetë në dashurinë e tyre dhe sa do të vazhdoj dashuria pas këtij misionit, sepse me patjetër që produksioni do t'ju tregoj banorëve brenda shtëpisë për faktin që banorët të kenë një lloj debati se për çfarë të flasin, sepse kur ta kuptojnë që Dolce ka ikur në Itali, me patjetër që do fillon një lloj xhelozie aty brenda. Por unë e mendoj që Edi nuk është brenda në lojë fare, edhe pse nga Edi kam pritur shumë, unë e njoh Edin, domethënë është një djalë shumë energjik, është një djalë shumë mirë i kontrolluar, është një djalë që mund të bëjë strategji interesante. Ndoshta strategjia e Edit dhe ajo ndjesia e tij ndaj Dolces, ndaj një vajze shumë të bukur, ndaj një vajze energjike, ndaj një vajze pozitive, e bëri që Edi të humbet lojën e tij dhe të mbyllet më vete. Do të thënë Edi nuk e ka energjinë të cilën Edi e kishte vitin e kaluar në Big Brother. Në Big Brother vitin e kaluar Edi ka qenë fenomen. Do me thënë bënte loj, bënte dinamik, kishte energji, krijonte debate, krijonte situata, ka bërë debatin me Sarën, me Drilonin që ka qenë ndër debatet më të komentuara. Por ka bërë edhe lojën jashtë Big Brotherit, Edi ka qenë një suport i madh i Gjestit. Por në këtë mes, do me thënë, Edi mendoj që ka nevojë për një dron dhe ju fansat e Edit, nuk është puna vetëm ta duar trokisni, por është puna që edhe në një farë forme ta informoni. Tani kjo lojë është, kush e kapën lajmi i pari në këtë mes, do me thënë, mund të arrit fitoj,
por qetësia e Edit dhe kjo e shkuara e Dolces në Itali dhe rikthimi i saj duke mos e treguar misionin, sepse unë e di që natyra e Edit për dashurinë do t'i kishte dalë kundër produksionit. E di që do ndikon jashtëmase shumë në marrëdhënien e tyre dhe në emocionet e tyre se si do të vazhdojnë pas. Si e shikoni ju këtë raport? Dua të marr mendimin tuaj.